Siç e dini, tashmë emisioni 05 dhe dyqani Leila Shop çdo javë dhurojnë nga 100 euro voucher për qytetarët të cilët ndalen të bashkëbisedojnë me ne. Emisioni 05 tashmë është në pikën e Leila Shop këtu në Kaçanik, dyqani i cili tashmë në muajin e shenjtë Ramazanit ka zbritje marramendëse. Janë shumë produkte të cilat janë 2 plus 1 gratis dhe me zbritje në çmim. Mirë po për krejt këtu për të na zbuluar, jemi këtu tek dyqani Leila Shop Kaçanik, ku do flasim me Lindin dhe na prezenton produktet të cilat janë zbritje. Lindi, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vini. Mirë se ju gjetëm në muajin e shenjtë Ramazanit. Ju uroj muajin e shenjtë të Ramazanit të gjithë besimtarëve musliman. Në këtë muaj, siç e dini, në Kaçanik mahet feja shumë dhe na kena bo zbritje 50% deri në 70% të produkteve. 70% në produkte. Varet, disa produkte janë me 1 plus 1 gratis, disa me 2 plus 1 gratis, disa janë nga 20 euro, 10 euro, disa nga 25, 15 euro. Me sa e di unë deri më tani, Leila Shop nuk ka pasur kaq shumë zbritje me kaq shumë pako 2 plus 1 gratis. Zbritjet vetëm për muajin e shenjtë të Ramazanit vlen deri sa të kalon edhe Bajrami. Do të zgjat kjo zbritje. Pak ditë pas Bajramit. Po, në lokale do me thonë, po ashtu edhe online, posta do të kushtoj 2 euro ose 5 euro në Shqipëri, Maqedoni, siç kushton për të gjithë. Në rregull. Me cilin produkt po e fillojmë? Unë e di që këtu disa nga produktet janë për shembull produktet për dobësim. Më së shumti produktet për dobësim i kena që kërkohen më së shumti. Këtu e kena kafën për dobësim që ka qenë 15 euro një pako, siç e dini se e kena bo reklamë edhe më herët. Ashtu. Tani E mund kemi të merrni prezantuar. 3 pako për vetëm 15 euro për një muaj përdorim. Kjo përdoret sikur Nescafja, një filter me një gotë me ujë të vlum në mëngjes, gjysore para ushqimit. Ashtu siç e kemi prezentuar muaj më parë, pra një pako ka qenë 15 euro, ndërsa tash për muajin e shenjtë Ramazanit 3 pako për vetëm 15 euro. 15 euro për një muaj përdorim janë 3 pako. Një pako ka 10 filtera. Po, do me thonë, e për me pas edhe efekt, realisht duhet 3 pako. 3 pako për një muaj. Po ashtu, kush se rekomandon kafën, i kena kapsulat Leila, që janë me brandin ton. Prapë edhe këtu, do me thonë, kapsula në vend kafës. Kapsulat, një kuti ka 90 copa, përdoret 2 herë në ditë nga një kapsul para ushqimit. Kapsulat kanë kushtu 20 euro një pako, tani në muajin Ramazan mund t'i merrni 2 pako po me atë çmim. Do me thonë 1 plus 1 gratis. Gratis 20 euro. Në rregull. Produkte tjera cilat i kemi në zbritje? Ngjyrat për flokë që kërkohen shumë nga gratë, i kena këto. Okej. Kanë kushtu deri në 15 euro në online, tani mund t'i merrni për vetëm 5 euro në dyqan. 5 euro. 5 euro, shumë Vetëm zbritje. kush vjen këtu. 2 euro është posta në Kosovë, 5 euro në Shqipëri, Maqedoni, nëse doni me post m'jau dërgu. A kush do me na vizitu në dyqan, 5 euro është në lokal. Në rregull. Ngjyrat e kena të lloj-llojshme, zezën, kaftën, kafte mbyllur, natyrale, të kuqe, tirit. Llojllojshmëri ngjyrave. Po. Po du me të pyet pak ndoshta edhe për një set. Ka qenë 45 euro. Ai është seti për me hemorroide, po. Ka qenë 45 euro, tani e keni për vetëm 30 euro. Ta shohim ku e kemi. Po besoj që tashmë kamera dhe realisht po i fokuson kafet për dobësim, janë 2 plus 1 gratis me vetëm 15 euro. Lindi po na sjell edhe produktet për hemorroide, setin i cili ka kushtuar, siç e kemi thënë edhe kohë më parë, 45 euro, ndërsa tashmë Lindi për muajin e shenjtë Ramazanit, cila është oferta për këto produkte? Seti kushton për vetëm 30 euro, nga 45 euro. Njëna është për mu pi, tjetra është për mu shpërla. Siç e dim që kjo është në recet 100 vjeçare dhe kena me qindra klientat kënaqën, kjo është mi largu hemorroidet tërësisht, jo për mi eliminu për mrenda 2 jave 3 e më të kthy apet. Kjo është për mi largu largon tërësisht. tërësisht. Po, kjo është për mu pi, kjo është për mu shpërla. Hemorroidet brendshme dhe të jashtme. Çmimi vetëm 30 euro. 30 nga 45. euro në muajin Ramazan. Pas muajit Ramazan do të ketë çmimin siç ka qenë më parë. Në rregull e qartë. Lindi, unë po besoj që Leila Shop ka edhe produkte tjera të cilat janë në zbritje. Produkte tjera kemi mbi 80% produkte me zbritje, po po t'i tregoj des cilat shkojnë Që më shumë. kërkohen më shumë, okej, në rregull. E kemi kremën ekzema, kundër skuqjeve të lëkurës, ekzem, dermatitis dhe psoriazë. Krema është e shumë kërkuar, tani në muajin Ramazan ju mund ta merrni për vetëm 10 euro me zbritje. Do me thonë si 10 euro. që ka 2 euro është posta për Kosovë. Nëse doni me jau pru te shtëpia, a nëse doni me vizitu në lokal produktet, i keni me këto çmime. Në rregull. E kena Përveç ekzemës, kemi produkte tjera. Kremën tjetër për venat e zgjerume, shumë persona kanë probleme me venat e zgjerume, nga 20 euro tani mund ta merrni për vetëm 10 euro. Po ashtu e kena edhe një produkt të ri, që ka ardhë mjolta me filtera me shije tjetër. Siç e kena pas këtë mjoltën këtu me filtera, e shumë kërkuar që është edhe shumë efektive, 99% ka efekt, 1% po thojna se dikush s'e përdor me rregull. Ta hapim ta shohim? Po. Kjo ka qenë me shije të hibiskusit dhe me 14 filtera, ka kushtu 20 euro. Ndërsa tash, tash e kena sjell këta, këtë tjetrën, me 30 filtera për një muaj përdorim që mund t'i humbisni deri në 10 kg, kjo veç se është gati se garantuar 100%. Se kush e ka përdor, ka pas efekt dhe nuk kena ankesa. Kjo e ka edhe shijen e qershijës, duket kështu. Është vishnja qershi. Qershi. Kjo do me thonë përdoret për të gjithë, përveç ato që kanë probleme me tension të lartë, ose me gra shtatzëna ose gjidhënëse, s'është mirë me përdor, sepse e hup oreksin komplet. Nëna gjidhënëse do të thotë nuk duhet ta përdorin. Nëna gjidhënëse, gra shtatzëna dhe ato që kanë tensionin shumë lartë. E qartë. Lindi, produkte tjera çka kemi? Produkte tjera. Edhe kam një pyetje, jam kureshtar. Ne çdo javë ndalim qytetarët dhurojmë kupona vouchera në vlerë 100 euro. A mund të shfrytëzohen ata vouchera për këto produkte të cilat janë zbritje? Për të gjitha produktet që i kemi në zbritje mund të shfrytëzohen edhe voucherat. Po ashtu jena tu dhuru edhe këtu në lokal, po nuk e kemi cek. Çdo klienti që blen në vlerë 50 euro, ka shpërblim edhe 20 euro një produkt tjetër me marrë në vlerë 20 euro. Domethënë edhe kjo është e mirë si informatë realisht me informu gjithë ata të cilët blejnë 50 euro, kanë bonus 20 euro, vetëm në pikat e Lejla Shop. Po, kush vjen në lokal këtu ose në Prishtinë ama. E kena edhe vajin e lukthit, tash ti ta marrë dhe ata e kena. Hajde ta shohim në rregull derisa Lindi na sjell produktin, ne e i shohim edhe kapsulat për dobësim të cilat kanë qenë me çmim 20 euro, vetëm një pako ndërsa tashmë i dhuron një plus një gratis me vetëm 20 euro. Lindi, po? Këtu e kena vajin për lukth, i cili është i shumë kërkuar nga klientët, sepse kanë shumë probleme me fryrje të lukthit, helikobakterie, thartira, do me thonë refluks në lukth. Ky ka kushtu 25 euro, tani mund ta merrni për vetëm 15 euro në muajin Ramazan. Po ashtu edhe mjoltën me forcë zezë që e kena pas 25 euro, tani 15 euro është me zbritje. Ta shohim. I kena do çmime që s'i kena pas asnjëherë më parë. Mjolta me forcë të zezë, e cila shërben për shumë sëmundje, 15 euro tani mund ta merrni në lokal. 15 euro nga 25. Po, se mjoltat i kena origjinale, të licencume, me analiza me krejt, nuk shesim mjolt fallc. E për atë i kena çmimet pak ma shtrejta, po mundeni me shfrytëzu Ramazanin edhe me ardhë me ble me zbritje shumë të mëdha. Ashtu. Lindi, një i afërmi imi ka qenë prezent në dyqanin Lejla Shop dhe realisht e ka ble një produkt, një vaj për veshka dhe ka qenë shumë efektiv. A mundesh edhe për shikuesin me tregu cili vaj ka qenë ai? Po, tashti e gjej vajin për veshka. Në rregull. Më ka tregu që ka qenë jashtëzakonisht efektiv e po du me nda edhe për shikuesit. Është ky produkt. Është vaj për veshka, sasia është një litër. Ky ndihmon në pastrimin e veshkave, rëra dhe papastërti të tjera, ndihmon në funksionimin normal të veshkave, largon ujin e tepërt nga trupi. Përdoret domethënë dy herë në ditë nga 70 ml ose 100 ml një gotë e çajit, mushet, mëngjes dhe mbrëmje. Kjo përdoret rekomandohet 7 ditë deri në 14 ditë, varet te efekti, qysh ka te klienti. Ashtu, do të thotë 70 mililitra, kënë mi po. përdor për 7 ditë deri në 14 po. varësisht prej efektit. Dy herë në ditë, mëngjes dhe në mbrëmje. Një litër, sa është çmimi i saj? Çmimi është 25 euro normal, por në muajin Ramazan mund ta merrni për vetëm 15 euro. 15 euro, do të thonë 10 euro zbritja. Ashtu se sheh ai i afërmi jot se 25 e ka ble. Ky çmim do me thonë 25 euro edhe pas, pas muajit Ramazan ka me konë ai çmim, sepse të tregova edhe më herët që disa produkte i shesim edhe pa fitim, veç në shenjë respektit muajit shenjtë. Ashtu Lindi, faleminderit shumë, apo kemi edhe produkte tjera? Produkte kemi shumë llojshmëri, edhe zbritje shumta, po për më shumë në të na vizitojnë pikat tona, ose të na shënojnë në numrat mbi video. Lindi, faleminderit shumë, kënaqësi edhe urime muaji i shenjtë Ramazanit edhe një herë. Gjithashtu edhe juve dhe të gjithë muslimanëve. Faleminderit shumë.